Siç e keni parë, sot ishte hera 17 prej kur është vendosur propozimi për votimin e komisionit për votimin e fshehtë pra. Pra kjo procedurë ka filluar që nga 1 maji dhe edhe përkundër kësaj ne nuk kemi një situatë ndryshe, pra opozita me një inat do të thoja iracional ka vendosur që të mos marrë pjesë në votim, duke vepruar kështu në shpërputhje me aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese, të cilin e kemi përmendur, por për të cilin edhe ju jeni në dijeni. Mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës të jenë të përgjegjshëm dhe të veprojnë në përputhje me Kushtetutën dhe me aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese. Tani, sot bëhen 3 javë prej kur Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës e ka dërguar këtë çështje në Gjykatën Kushtetuese. Pra, Aleanca me mbështetjen e disa deputetëve të LDK-s dhe një nga PDK-ja e ka kontestuar propozimin e kryesuesit të seancës për votimin e fshehtë dhe edhe përkundër faktit që kanë kaluar 3 javë, ne ende nuk kemi përgjigje nga Gjykata Kushtetuese, duke pasur parasysh që konstituimi i Kuvendit të Republikës së Kosovës është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Urojmë që Gjykata Kushtetuese të veprojë në përputhje me rrethanat dhe që sa më parë të nxjerr vendimin mbi këtë çështje. Siç kemi thënë, ne i kemi dërguar komentet në raport me të njëjtën, prandaj presim që sa më parë të kemi një vendim mbi këtë çështje. A janë patriarkal opozita që nuk po e votojnë juve? Unë mendoj që edhe Lëvizja Vetëvendosje, por po ashtu, siç e keni parë, kryeministri Kurti, kryetari Albin Kurti ka folur mbi këtë çështje, ka pasur edhe shumë deputet të cilët kanë theksuar, domethënë në raport me këtë çështje. Ajo çfarë unë dëshiroj të shtoj është që, siç e kam thënë edhe në të kaluarën, nuk i kuptoj arsyet të paktën këto publike të cilat i kanë bërë opozita për kundërshtimin tim. Ata më quajnë përçarëse, konfliktuoze, por unë jam jashtëzakonisht e hapur që diskutojmë për secilën çështje që unë e kam bërë gjatë karrierës time politike, për çfarë do vendimi që unë e kam marrë asnjëherë, domethënë nuk kam vepruar në kundërshtim me interesat e qytetarëve dhe me Republikën e Kosovës, për dallim që shumë prej deputetëve të opozitës në të kaluarën kanë votuar kundër interesave të Republikës së Kosovës. Jam jashtëzakonisht, si me thënë, e vetëdijshme për gjithë karrierën time politike dhe natyrisht që sulmet seksiste, mizogjene, kanë qenë të papranueshme, jo vetëm për mua, por nëse do të bëheshin për secilën grua në politikë. Shqetësimi im në këtë drejtim është që këto sulme, të cilat janë seksiste, të cilat janë mizogjene, të cilat fyejnë gratë, mendoj që i dekurajojnë gratë tjera që të marrin pjesë apo të jenë pjesë aktive e politikës. Pra këtë e kam shqetësimin kryesor, sepse vajzat e reja, gratë në përgjithësi në Republikën e Kosovës duhet të jenë pjesë e politikës. Mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme për Republikën e Kosovës që ato të kenë pozita udhëheqëse dhe ne si qeveri jemi përpjekur maksimalisht që shumë gra të jenë në pozita udhëheqëse, vetëm në mbledhjen e fundit qeverisë 3 prej tyre kanë qenë gra, pra në pozita udhëheqëse. Prandaj unë mendoj që sulmet e tilla duhet t'i kundërshtojmë, por sulmet e tilla nuk duhet asesi të na dekurajojnë. Jo mua, asesi, por askënd tjetër. Faleminderit.